Mirëmbrëma nga e shtuna jon, të dashur teleshikues të mi të fol me mua dhe të Fax News-it. Është e shtuna e fundit, sigurisht, u mendova pak se me cilin duhet ta mbyll, me çfarë personazhi, çfarë profesioni, edhe vendosa. Thash, duhet jetë një njeri i letrave, dhe ti jesh njeri i letrave shqip. I letërsisë shqiptare nuk është e lehtë, sidomos kur i takon një brezi, i cili do të quhet si brezi i pasardhësve të kujt? I pasardhësve të më të mëdhenjve të letrave shqip, nga shekulli 20, ndoshta edhe më parë, në të 19-tin, dhe ky brez i pasardhësve të tyre duket se ka detyrën më të vështirë apo misionin më të vështirë. Të ecë në gjurmët e gjuhëtarëve, e shqip shkruesve, e mbështrave të gjuhës shqipe. Por unë kam gjetur një pasardhës, apo jo. Unë kam gjetur një shkrimtar të ri, e kam gjetur e ftova Brian Sukaj, që është për mua një përfaqësues i denj i mjeshtrave të gjuhës shqipe. Faleminderit. Të gjithë ata që të kanë lexuar, të gjithë ata që kanë ndihmuar në botimin e veprave të tua, të gjithë thonë një zëri një fjalë. Ky djalë është i talentuar. Ky djalë është, le të themi, romancier i së ardhmes. Ti si e ndjen veten kur i dëgjon këto fjalë? I ke dëgjuar fillimisht dhe si e ndjen veten kur i dëgjon? Çfarë përgjegjësi e ke? Është një përgjegjësi faktikisht ti jesh një romancier në Shqipëri, dhe po do të jesh edhe ka një lloj modestie, pra, do të ecur paralelisht, pra, edhe modestia edhe edhe madhështia e mjeshtrisë. Mjeshtria, pra, do të ecin bashkë, mendoj unë. Po pse duhet jesh modest? Pse e the këtë fjalë modest? Nuk e vëre modesti në Shqipëri rëndon? Modestia nuk vetë re, por është diçka që duhet ta injektojmë në brezëri, mendoj unë, që është e nevojshme për skenën ku ne jetojmë. Unë mendoj që brezëri nuk para e ka modestin, më tepër se brezat e vjetër, se the ne brezëri. Unë më duket sikur shumë e vështirë modestia dhe brezëri. Është e vështirë sepse ndonjëherë, siç thotë edhe një autor i famshëm, Ernesto Sabato, shumë njerëz mburren duke qenë modest, pra duke qenë modestia vetvete, kur është mburrje, kur thet mburrje, kur është jo e sinqert, por do të më qenë mendoj unë, do të më qenë më i sinqert në modestinë e ti, autori. Pra, në mod... autori, ama. Autori, po. Autori edhe në përgjithësi njëri, ju, po, do i qenë... Sidomos autori. Sidomos autori, po. Do t'jetë, pra, do të thotë atë që mendon, pra, aji që shkuan... Këtë quan modestia, po jo. Ti esh i sinqert në atë që thua dhe që bënë. Në atë që shkuan, po. Ti e dalon do të një autor që nuk është i sinqert që në faqen e partë të romanet të ti? Ndë një herë autorët, disa autorë, pra, shprehin ide që nuk janë të tijat, pra, në... Të tyret, pra, nuk janë... Të tyret në roman, nuk janë të tyret, edhe këto autorë shprehin haptësi, pra, edhe që në roman, pra, dalin haptësi, edhe kjo është një loj sinceriteti autorit në vetë, pra, që ta e thotë, nuk janë haptësi, që këto nuk janë mendimet e mija, po janë mendimet e rëfysit, pra, rëfysi me autorin janë dy entitetet ndara. Vërtet? Po. Ai që rëfën ngjarjen, jo domosdoshmërisht është vetë autori, po është një person i tretë që rëfën ngjarjen. Po mirë, e zgjedh autori rëfyesin. Pra, përsëri gjuha e autorit është. Po gjuha e autorit, por rëfyesi është një entitet tjetër që shpeshherë është i ndarë nga rëfyesi. Në veprën tënde të parë që është botuar, Ciklopi, ti çfarë ke bërë? Si e ke zgjedhur? E zgjodhe ta tregosh vetë apo të tregoj rëfyesi? Aty është rëfyesi, është i shkëputur nga autori, pra është një person, është një individ i papërcaktuar, pra që tregon ngjarjen. Dhe është autori në këtë rast është i shkëputur nga ngjarja dhe nga rëfyesi, është thjesht një vëzhgues, pra si ashtu si çdo lexues. Edhe kështu mendojnë që do të funksionojë libri në momentin kur shkruhet, pra që të ketë një shkëputje për autori, edhe ta marrë në linjat e tij librin. Pra të heci, pra, personazhet bëjnë zgjedhjet e tyre, kanë jetet e tyre, pra që autori nuk duhet të ndërhyjë, është shumë e rëndësishme që autori mos të ndërhyjë tek vepra e tij, po të jetë një vëzhgues ashtu siç është edhe lexuesi. Edhe mendoj që kjo krijon një lloj historie të paparashikuar, pra sepse heci sipas ngjarjes së tij, së vet. Pra kjo ti përshtypje të jepet ndërkohë, sepse ti e di se është historia, apo të ka ndodhur që te Ciklopi ti nuk e ke ditur dhe thjesht ke shkruar? Jo, nuk e kam ditur. Nuk e ke ditur? Nuk e kam ditur si të shkoj, ka hesu si mas vazhës vetë, unë kam thjesht kam rëfyrë ato që
zgjedhë që jam bërë personajin vepër. Si zgjodhe personajin të Ciklopit? Qëfar... Si erdhë këj personaj të ty? Tek mitologia greke, në fakt, është personajji Ciklopit njihet, si përbindësha me një sy dhe të stëmëdhej. Pra që janë të frikshëm edhe të dëmshëm për shoqërinë dhe unë e kam menduar këtë që ta impostojnë në një ngjarje më moderne, pra ta modernizojë edhe Ciklopi. Gjithmonë me sjetë është, gjithmonë, apo jo? Edhe Ciklopi është me të vërtetë me një sy, por paradoksalisht ndryshe nga rrëfenjat e Greqisë tashtë, është i vogël, më i vogël se sa personat normal. Pra është një foshnjë e lindur me një shformim quhetur Ciklopi, pra që lind me një sy. Edhe kam menduar që sikur një personazh i tillë të ekzistonte në një shoqëri që është intolerante ndaj së ndryshmës, si do të ndodhte. Pra e kam impostuar këtë ngjarje edhe kam vëzhguar pastaj se si do reagojnë njerëzit ndaj këtij ciklopi të vogël, ëh? Si do reagojnë njerëzit, edhe sidomos ndaj gruas që e ka lindur këtë. Pra ndaj nënës, e cila për fatin e saj të keq apo jo, ka lindur këtë ciklop për fatin e saj të çuditshëm. Për fatin e saj të çuditshëm. Për fatin e saj që dishëm, po për të keqë edhe për masat, pra sepse kthehet në një lloj bumerangu, pra veprimi i tij, veprimi i tyre intolerant ndaj foshnjës, mund të kthehet mbrapsht në një formë karmike, më fal, karma. Karma vepron për kë? Jo për nënën, për shoqërinë apo jo? Ndërsa lexon Ciklopin, njihesh me stilin tënd. Stili i yt, Brian, është mbres lënës. Herë-herë është fatalist. Hetë-herë është i errët, mistik. Në katë herë në të ka ardhur ky stil? Si erdhi ky stil te ty? Ti linde me të, punove për të, më trego pak për veten, ku shkruan, si të vinë gjithë ato përshkrimet forta, të fuqishme, gjithë ato episode të errta, dramatike. Është një autor amerikan që ka thënë që veprat përbëhen nga vepra të tjera. Pra as i vepër nuk është është derivat, është nën produkt i një vepre tjetër dhe kështu ka ecur me zinxhir, pra deri tek legjendat më të hershme, tek cilat edhe Ciklopi bën pjesë, pra një ritregon legjendë. Ose e kundërta, vers, nga Abdej kemi ardhur ne te ty. Edhe është ndikimi, pra janë autorë që ty të ndikojnë apo? Që të ndikojnë. Që ndikojnë të kë ty, e gjem vetën të këto, edhe ndikojnë të kë imaginata jo, të përfëtyrimi jo, se si e ke mbi bota. Edhe gjithë kjo është produkt pasaj edhe imaginatës personalit të individit, mënyra se si e shë, si i shë gjërët, gjithë kjo është një përmledhe e gjitha këtyre, pra që ka si produkt një vepër letrare. Pra, mendoj që të gjitha kjo është shumë vërtet, pra që veprat përbën nga veprat tjera, të këtë autor. Edhe në qofë se shohëm autorë të tjerë, shohëm që i kanë dikime dhe të vetën nga autorë më pashë. Që që mendoj që është një kompleks gjërës. Por, vepra letrare është një proces shkrimi, pra është një proces i nënvetëdijshëm, pra. Për që shumë gjëra edhe janë të vështira për të shpjeguar se nga vinë, thjesht vinë. Edhe kjo mendoj, kompleksiteti këtyre. Të ka sjellë ty këtu, apo jo? Ti ke shumë të preferuar? Pak të preferuar, një të preferuar? Tek personazhit, tek autorët kam të preferuar, pra Cormac McCarthy, pra autor amerikan, që ka shkruar dy kur vepra, Rruga dhe Meridiani i Përgjakur, gjithashtu edhe Saramago, José Saramago, autor portugez, i njohur me veprën e tij Verbria, pra një metaforë për gjendjen ku ne jetojmë. Gjithashtu edhe Marques, pra me realizmin e tij magjik, pra ndikon te u, edhe Kafka. Edhe Kafka gjithashtu që është para si i asajt, i realizmit magjik, pra, ashtu si që ne e njohim. Po, pra këta të gjithë bashkë të përbëjnë ty, po jo vetëm këta, po jo, edhe shumë të tjerë. Edhe shumë të tjerë, po këta e në kresorët. Këta e në kresorët. Kanë ndikuar, po edhe që unë e gje vetëm të këta. Sigurisht, këto vepra ti ke lexuar në Shqip, apo ke lexuar dhe në gjuhë angleze, pra autorën amerikanë anglisht, e ke lexuar në Shqip të përkthyer ato vepra? Të përkthyer, disa kam të lexuar të përkthyer në Itali, nga italishtë, disa kam lexuar në Shqip, edhe në anglisht, gjithashtu. Ama gjuha jote, kur të lexon ty pra, dikush, unë ndjej Shqiprinë,
Pra ndjej stilin shqiptar, apo jo? Dhe ndua të shkëputem nga... Sepse ne, në fakt, kemi mall për autor shqiptar që shkruajnë bukur shqip. Po. Pra, ne duam autorët tanë, e kupton? Po, po, vërtet. Sepse bota është e mbushur me letërsi të madhe, pra ka autor shumë. Por ne shqiptarët kemi atë fanatizmin që duam gjuhën tonë të shkruar bukur. Dhe ti shkruan gjuhën tonë bukur. Cilët janë përkthyesit shqiptar, shqipruesit shqiptar, pra cilat veprat kanë ardhur ty më bukur në jetën tënde që të kanë sjell këtë gjuhë të zhdërvjellët, të mbushur me pathos, sepse gjuha jote në fakt është e mbushur me pasion, ka shumë pasion brenda. Gjuha, pra stili të shkruajturit tënd. Për përkthyes do veçoja Vedat Kokonën, pra një përkthyes që kam lexuar veprat e Tolstojit atij në të përkthyer në shqip, pra është një përkthyes shumë mirë që ka pas ndikim të kundër tek strukturimi i gjuhës, po. Edhe përkthyesi i Kafkës, pra Ardian Klosi, që nga gjermanishtja, ka një përmbledhje të gjitha tregimeve të tij që ka dalë para ca vite, para shumë viteve, edhe këto janë dy përkthyeset, pra që nga mënyra se si e gdhendin fjalin, pra e përçojnë atë sugjestion të sugjestionojnë, pra nga mënyra se si i ndërtojnë pra fjalit edhe përkthimet. Po. Gjithsesi shqipja ka shumë shumë mjeshtra, po ti veçove le të themi dy apo jo. Po. Doli Ciklopi, pati atë rrugtimin e tij. Po. Si ishte rrugtimi i tij të kënaq? Pra impakti që pati në njerëz, në kritik, në njerëz, ata që t'u afruan, si të ndikoi Ciklopi ty? Si shkrimtar, jo si njerëz. Po, Ciklopi në fakt duke lexuar Ciklopin, edhe kur në një herë lexoj pjesë nga Ciklopi. Pse ti e lexon ndryshe nga ajo që ti e ke shkruar në fillim? Po ndonjëherë lexon ndonjë pjesë për atë veprave, edhe nxjerr edhe konkluzione të tjera që unë nuk e kam pasur. Po, vërtet. Është pra nga që le hapësirë për interpretim si roman, pra edhe unë vetë nxjerr konkluzione. Do të shtosh gjëra? Jo, asnjëherë nuk do të shtosh gjëra. Ndoshta ndryshimet vogla, po të pakonsiderueshme, pra. Nuk ndryshoja. Atë që kam shkruar, pra nuk dhe këtë emra. Pra kur e lexon, çfarë dëshire ke? Të bësh çfarë? Një gjë tjetër, si ku shkon ti pas lexon veprën tënde të parë? Ku shkove? Pasi lexova veprën time të parë, shkova në dimensionin e veprës së rrëfyer. Edhe pash aty gjëra më fjalë që ndoshta më parë nuk i kam parë, por mendoj që tek libri, tek leximi i librit ndikon shumë edhe gjendja shpirtërore e atit që e lexon, pra një vepër e caktuar në gjendje shpirtërore të caktuar të lënë X impact në një individ, në gjendje shpirtërore tjetër vepra, sepse është në një farë mënyrë mund të jetë edhe pasqyrë asaj që kemi brenda nesh. Thot edhe Kafka, pra libri duhet të jetë si një sapatë që të çajë akun e ngrirë brenda nesh, pra. Pra edhe vepra. Pra në përgjithësi duhet të jetë që do të ndihmoj apo jo, në përgjithësi libri. Po, besoj që libri do të ndihmoj ose të ndihmon të zhbulosh gjëra nga vetja jote që ti mbas nuk e di. Ti nuk e ke ditur që i ke. Po. Kjo vlen si për autorin kur lexon veprat e vet ose veprat e të tjerëve. E të tjerëve, ashtu edhe për lexuesin e thjeshtë. Pse pikërisht figura e Ciklopit ka bërë kaq përshtypje? Pra pse pikërisht kjo figurë mitologjike? I përjashtuari pra, pse çaktë? Është i përjashtuari. Po, pse pikërisht i përjashtuari? Pse zgjodhet përjashtuarin? Ndoshta ka qenë në fakt edhe arsi, pra se si lindi kjo pikërisht Ciklopi. Ka qenë i mbrojtur në fakt të një vepër që kam shkruar më parë, po që zbatuar më vonë, Viti i Elefantit. Rastësisht kam shkruar një pjesë aty ke Viti i Elefantit, që një person lindi një djalë me një sy. Pra që me një deformim, pra me një deformim, me një deformim, edhe kjo vetë më shtyu të mendoj që pse jo, në fjalë, të vendosë një person që lindi me një sy, në një shoqëri që është intolerante, pra, ndaj atyre që janë ndryshe nga ata, si të veproj, si të reagoj. Po te Viti i Elefantit, pastaj çfarë ndodhi? Çfarë u shtua, çfarë u hoq, çfarë... Viti i Elefantit, pra, është, ka karakteristikën e saj që është zhvilluar në të shkuarën dhe jo në Shqipëri, pra është nga një anë është një vepër egzotike, pra që është jashtë... Realitetit shqiptar, dhe kohës, më fërë të kujë në jetëm, zhvillohet në Arabinë e lashtë, pra para islamike, para ardhjes së fesë islame, pra është për para. Është një ngjarje që
ka fokusin e saj marrëdhënien e babait me birin, atit me birin. Edhe nëse është fajësia. Pra, të ka shiruar ky fakt që nuk ka qenë feja islame, pra që nuk e ke përfshirë atë, të ka bërë më të lehtë, ta ka bërë më të lehtë. Po, më të lehtë, pa diskutim. Pse? Do doja që të kishte një shkëputje, por mos të kishte konotacion fetar, edhe gjë, edhe elementi i parë më fjalë që më erdhi në mendje ishte pse mos shkruaj një vepër që është përpara kësaj periudhe, pa prekur tema pse jo të ndjeshme, pra, pa i prekur tema të ndjeshme nga pikpamja fetare, sepse temat janë gjithmonë është tema fajsisë, pra, që është tema marrëdhënies atit me birin, pra, që është edhe që në vepër merr edhe nivele të tjera. Pra bën fjalë për një person, për një person që ka që i sheh një ëndër të keqe që vazhdimisht i përsëritet çdo natë, edhe në momentin që lindi fëmijën e vet të 10. Edhe nuk e kupton se nga i vjen kjo ëndër përsëritet në momentin që i ka lindur djali, derisa një person, një morg, ja interpreton ëndrën dhe thotë që ka bërë një premtim para shumë kohësh kur ka zbuluar një pus që nëse do kishte zbuloj pusin para dhe shpëtoj nga thatësira personat qytetin ose fshatin, qytetin. Edhe kjo nga gëzimi pa të bërë një premtim, pra që nëse do kishte 10 fëmijë, të 10-ën do ta flijonte. Të 10? Të 10-ën. A të 10-ën? Pra në momentin që i dinte fëmia 10, para është bazuar tek historiografia e lashkë. Momentin që i dinte fëmia 10, pra do të mbante premtimin se kjo ëndër do vazhdonte në pafundësi që ti shfaqe pra çdo natë, pra që është edhe ajo fantazma të shkuara si për, që e përfshin ndikojnë jetën tonë edhe edhe fjala dihet që në lashtësi ishte mbante një peshë shumë të madhe, pra edhe fjala e dhën apo jo, fjala e dhën, po duhet ta bënte, por nga ana tjetër i vinte keq për fëmijën, pra që do ta flijonte. Ai ky është realiteti dashuria që s'mund ta edhe mban veten, edhe duke penalizuar veten në vet, pra që thari shihte në fel të kalonte net pafund me ëndrrës të kia derisa arrin në një çast në fund të librit që e vërtetë në fjalë arrin ta çliroi duke përballur me frikat e veta personazhin kryesor. Pse viti i elefantit? Sepse është një ngjarje historike ku një lider etiopian sulmon me elefant mekën para islamike, pra. Edhe nuk e arrin qëllimin sepse pati edhe një bisedë të liderit Mekës, pra që ishte personazhi që dëshironte të flijonte birin e tij. Edhe liderit etiopian pati një bisedë ndërmjet tyre dhe nuk përfundoi mirë, po në tekstet fetare pra pati ndërhyrje hyjnore tek vepra dhe nuk ndodhi. Edhe si pikë referimi është mbajtur viti i elefantit, si pikë referimi të kalendarit lasht. Pra. Unë kam vënë re që shumë shkrimtar të ri, po jo vetëm në Shqipëri, kudo, i kthehen shumë të shkuarës, pra i referohen në fakt shumë të shkuarës. Pa. Pra e kanë më të lehtë të shprehin idetë tyre duke u zhytur në kohë. Pse? Pa. Mendon ti është kjo? Sepse e shkuara është diçka që është e gdhendur në gur, pra, edhe nga një anë, edhe ekziston edhe memoria, qoftë individuale, qoftë kolektive, pra që arrin të rinxjerrë këto ngjarje që janë të ndodhura, pra. Sepse historia dhe ngjarjet e shkuara bazohen tek fakt. Është fakt diçka që ka ndodhur, edhe shumë e kollajshme pra për një person të shkruar për ngjarjet e kaluara sesa për shembull për ngjarjet e së ardhmes. Jo, për të tashmes për shembull. Tashmja është i çik sepse nuk është, pra nuk të zhvillon imagjinatën, ndoshta e tashmja është pak më konkrete, më pra, është më konkrete edhe ajo, është, pra është më konkrete, është më e prekshme. Më e prekshme ndoshta. Ndërsa e shkuara ka një karakteristikë tjetër, pra që janë ato fantazmat që ndikojnë tek. Pra është vesh me një tis magjie për ty, e shkuar? Po. Edhe gjithashtu që tek ciklopi përmendet, pra që çështja e historisë, pra se si çfarë është e shkuara në vetvete, pra. Është ajo që dim ne, edhe ajo që dim ne është e shkuar nga një grup personash të caktuar. Edhe apo është diçka tjetër, pra. Edhe diçka tjetër, edhe autori thehet në një lloj krijuesit e një versioni të ri të historisë. Pra duke qenë se ka disa versione historie, po. Zyrtare, pse mos të jetë edhe autori një që të krijojë një version tjetër, të tretë ose të katërt të ngjarjeve që pra ti je historiani i fundit, si më thon, për këtë ngjarje. Vend pikpyetje edhe historinë. Pra një nga
qelësat kryesorë të letërsisë postmoderne, pra, sa që është për te moderne, se është që të vëmë pikpyetje çdo gjë, relativizimi i çdo gjëje, edhe një nga ato është relativizimi i gjëje që ne dim, pra, që është historia. Pra ti tek ciklopi historia është e vërtet? Është e bazuar, pra. Është e bazuar në të vërtetë apo jo? Si çdo roman historik, ngjarjet skeleti është i vërtetë, po mënyra se si lidhen krijohet një version tjetër të ngjarjes, po struktura, skeleti është i vërtetë, pra. Ama skeleti është i vërtetë, ëh? Skeleti është i vërtetë, bazohet tek ngjarjet e vërteta. Po pastaj dialogjet, personazhet. Ja, të gjitha të invent nga të. Është të francezët kanë edhe lloj termi për këtë që roman à la clef. Pra, për romanet historike që janë të bazuar në historinë të vërtetë, por që japin edhe versionet të tyre, pra. Versionin e autorit. Versionin e autorit, pra mënyra se si e shef autori këtë, nga një anë edhe shërbën për të ngritur pikpyetje, pra se ç'është historia, pra. Është ajo që njohin ne, apo ato që kanë shkruar të fitimtarët, për shemb. E ke thënë këtë, dhe të ciklofe. Po, dhe ciklofe. Do kthehemi përsëri tani tek librat e tu, sidomos tek libri i tretë që ka dalë kohët e fundit. Shkëputemi pak publicitet edhe vim në pjesën e dytë.